بسم الله الرحمن لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mësimin e djeshëm, fillon me regulat e shkronjës nun, me sukun, nuni sakinit. Dhe bashkë me nunin sakin është edhe tenuini, sepse është i njëti koncept. Se tenuini, nun me sukun, i cili është në fund të fjales. Përmendëm dy regulat e parë, qartësimi, shqiptimi i qartë i nunit, edhe thamë që ajo është e lehtë sepse e ka sukunin shkrujt, edhe bim rahat. Mirë po, ajo që e veçanta ishte ke tenuini, dhe thamë që shenjat e tenuinit vishin, se nuk kena vend të këta bërë, thamë, vinë paralele tenuini, kur është shqiptimi i qartë. Edhe ia dhe ndërsa unë vjen me një si harkë, nuni sipër. Pra, një dhomë, një u dhe një hark i vogël si forma gjysëm nunit të themi. Kjo është lehtësim. Do të thonë që të ndihmon ke syu, do të thonë forma e shkrimit të ndihmon ke syu, edhe të bëhet praktik ke tenuini. Morëm gjithashtu rastin kur shndrohet n-ja në m, duke qenë se nëse vjen shkronja b mas nunit me sukun ose tenuinit, atëherë ka vështirësi shqiptimi. Dhe është më e lehtë kur nën e shqiptojmë më të plot, me pak zjatë e zëri, dhe bim rahat, e shqiptojmë më. Dhe thamë, mim ba'di me pak zjatë e zëri. Dhe thamë që nunin, në ato raste, dhe më thonë bashkë me nunin, u shkun të dhe një mim me bishtin poshtë, me bishtin poshtë, jo me bishtin drejt, se kjo është shenjë dalimi. Shenjë dalimi detyrueshëm. Kurse kjo, thot nëja, bëhet në. Edhe me tenuinin e gjeshim të shkrujt. Ta heqim prej këtu se në ngatrona. Sot kemi mësimin tjetër. Edhe na duhet vëmendja, do të thonë, shpjegimi ju a bën pak të qartë, rindigjimi i mësimit ju a forcon edhe teorinë, edhe praktikën, e cila mos shumë ti do bim pa pastaj me leximin që edhe do e praktikojmë inshallah. Çfarë është ky rregull? Ky rregull është kur n-ja në këtë rast futet ke gërma tjetër, shkrihet, tretet me të. Do të thonë futet gërma ke gërma edhe bëhet pjesë e saj. Bëhet pjesë e saj gërme. Pra hyn gërma ke gërma dhe shkrihet me të. Bëhet një trup i vetëm. Bëhet si gërma që vjen. Në rregull? Kush është e para, fillim. Kemi rastin konkret. Qa shofim tu? Shofim që nëja nuk ka sukun, nuk ka shenj. Ska shenj. Atëherë, përderi sa nuk ka shenj, atëherë prit kyrim. Kush problemi që ska shenj? Shikojmë gërmën mbrapa. Shikojmë gërmën mbrapa. Në rastin konkret, mas nës vjen rëja. Rëja qëfar ka? Shedde. Shedde qaja nga të regoneve, shedeja nga të regoneve që kjo nëja do bëhet rë, do bëhet një trup. Pra ti kur ta shqiptosh, si do shqiptosh? Mirë. Super, ajo që, do themi mirë zene si kur nuk është fare. Supozoje, pa ma duhet shkuj pa tjetër se ajo kot nuk është. Në regull, do më thonë, nëse nuk do njështë e shkrujt me, zdo më ertë e vesh fjala fare. Atere, themi, kalen nga mëja, ke rëja. Themi, mirrizti. Mirrizti. Rëja nuk mahë gjatë, nuk themi neve, mirr, nuk e zjasim. Nuk kemi sebeb. Mirrizti. Direkt. Do më thonë, thjesht, japim shqiptimin e shëddes. A kemi shëdde këtu? Po. Kemi shëdde. Atëherë themi, mirë rizki. Qartë, mirë rizki. Shqiptohet rë e plot. Rë, tiku. Nëja. Kemi dhe me, po, kemi dhe me tenuin. Shife që shikojmë këtë tenuini? Këtë tenuini in, i shofim dy vizat, dy it, që nuk janë paralele. Janë largë njona tjetërës. Janë të largë këta, njona me tjetërën. Që nga të regonëve pritë, se këtu ka i marifet kjo. A, ashtu. Si themi, edhe këtu, kjo është themeretin, në ja që dë shqiptohet? Rë. Themerotir, themerotir, riz,
ka, ha? Ha gjysh? Thëja. Temera. Tir. Bravo. Por rën e shqiptojmë më le. Ha bëqo. Shumë, ajo që temera tirri rizka, temera tir rizka. Si që bëmë tu mirë, edhe këtu e bëmi tir. Pra, ajo doj qik praktik, kujdes, o gjatë që se mos të ashtu. Ajo do pak praktik, sepse rëja gjithmonë kur ka in, rastet veçanta trashet. A kupto? Rastet veçanta kur ka sukun, po kur e ka vetë in. Jo, gjë kush, ajo thjesht me praktik, thjesht të të fikson ca gjona. Po këtu rëja ka i, kështu që s'ka raste që ajo të shqiptohet trash. Dë shqiptohet e hol. Dhe themi, themero, tirri, tirrizka. Jo, mos e tre, tir, shife, si kur busjesh pak. Themero, tir, ah, del vet hol. Po ta hapësh pak buzën ke ija, i themero, ti. Nuk dele e trash, sepse nuk e trahejsh dojtë. Tin. A shëfë sa mje? Shumë mje. E njëjta gjo, të njëjtën gjë kemi me lën. Qa kemi këtu? Kemi një nun dhe lën me shëtë dhe. Atëherë, si dhe shqiptojmë nunin? Mi. Ha? Mi. Du. Shqiptoj e zanoren. Mi. Le. Mi. Le. Mi. Le. Mi. Le. Du. Du. Mi. Le. Du. Hu. Ajo që? Mille dun hu. Mille. Ka nëjë ashtu nuancë nuni? Nëjë ashtë e zhduk me është bo lë. Këtu u bo lë. E njëjta gjo. Kobra, s'ka problem. E gadisim. Pun që gaditët është. Ha? Riz, si themi? Riz. Rizka. Kape me lën. Rizka le. Kallu. Deku. Po, riz, kall, jo kall, mos e zja? So është kan. Nëja do bëhet lë. Nuk bëhet zjatëse. Riz kallekum, ha? Riz kallekum. Shef, lë. Shumë mirë. Atëherë, çfar pam neve? Pam ke kjo. Që kur kemi në, ose tenuin, dhe mas saj vjen rëja, ose lëja, u shkri edhe u tret fare. Iku. U bo lë dhe u bo rë. Nuni bashkë me tenuinin. Mir rizqi, themeratir rizqa, mil ledun hu, rizqallekum. Shumë mirë. Kjo është një pjesë. Kemi dhe dy pjesë. Ti morim një nga një kur i themi. Këtu. Këtu edhe kjo është e letë. Kemi nën mas nës mëja. Do shqiptohet më. Atëherë themi? Mi-ma. Mi-ma. Sak. Lin, s'ka problem. Shumë mirë. Vetëm se këtu, do shtojmë një diçka. Mëja dhe nëja në vetë vete kanë pak zë hundor. Dhe, kur e shofim me shetë dhe, mën dhe nën, kur e shofim me shetë dhe, do e zjasim dy kohë. Nuk e themi shpejt, mim malin, po themi mim me zë hunde, sepse ka vetë gërma. Me bust mjullë me, se do e shqiptosh më. Shumë bukur, shembulli i dytë, a gjysh. Kitabu. E zjasim. Nërë. Kitabu. Kitabu. Gumu.
sak. Ajo që, e zjasim pak. Qarë është kjo? Mërë. Kitabun narkum. Mërë. Ashtu. Kitabun narkumun. Ose narkum. Po, kjo dë zjatë se kemi dy ko. Qëfar pam? Pam që këtu, nëja, u bëllë mim. I njëti regull. E njëta gjo. U tret, u bëllë më, edhe këtu dë bëllët në, vetëm se nëja dhe nëja, qëfar tham? Ka një zë hundor, dhe që ta nëzjerim në pak këtë zërin hundor, pa tjetër dë zjasim tingullin. E kanë vetë vete. Edhe kur është, për, gjithmonë kur mëja dhe nëja janë në shedde, e bëjmë këtë veprimin. Që e zjasim, dy kohë që dalim paha i zëri hundës. Atër, mimal, kitabun, markun, shumë mirë. Bravo. Ha? Po s'kemi, shkurt, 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 shkurt. Ha? Vëtëm këtu e zjasim. Sakt. Shumë sakt. Ahsen, trimi vogël. Innevati. Vetëm se, këtu e zjasim, këto tjera ti themi shkurt. Themi in... Inno. Jo, na. Inne. Inne. Innevati. Ahsen. Vati. Ajo që? Shumë mirë. Innevati. Innevati. Pse zjasim? Që dalim pa i tingulli i hundës. Sepse ka vetë gërma. Inna. Nuk shkëputet, po jo, zjatët i qik. E ka vetë, kjo e ka vetë. Gërmat në shetë dhe nëse e kanë për shemull. Nëse e zjatin e zërit e kanë për shemull gjysmën e njëshit. Kjo e ka dy. Dakor, po është lëja për shemull këtë e shkëputet. Sakt, po. Këtu themi mirrizi, mirri, shtesh dalin pa sheddeja. Kurse këtu na duhet zjatja, in e ka vetë. Po, edhe pse nuk shpëtohet zjatër. Edhe këtu e njëta, shej in nukur, shej in nukur, shej in, jaja, do zjatë pak, shej in, shej in. Shein nukur. Babe, shife, si e ledzojmë këtë? Shein. Ledzojmë vetëm hemzen? In. Kështu e duhun? Shein. Fort. Shein. Jo shein. Se nga si kur e bone, shein. Shein. Ne duhun ta kapësh jen? Kape, pastaj kalo ke ija. Shein. Shife? Shein. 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 Ajo që. Edhe zjasim këtë. Shej in nukur. Sakt. Atere, thamë këtu e kishim shedde të shpejt pa e zjasur, pa e zjatur zërin. Pra nëja, të nëmini, u bon të rë ose lë, pa e zjatur shumë tingullin. Në regull, asë nuk themi minl, nuk nuk i hikën shkrijet, bo të le, mil. Mil. Kërëja, të kërëja. Po, kërëja. Nëja së përmenet fare kërkuni. Po, vetëm rë dhe lë. Këtu e njëta jo. Këtu kemi më dhe në. Në është familje vetë, se e njëta familje. Në me në është. Edhe më janë nga që është afërt. Vetëm a i thjesht ajo zjate pak e zërit. Po, pra, po. Edhe si për mos jetë. Po. Një është me shede, është një dëgjotë. E njëta gjë sepse do kaloj ke kjo. Po, do lexohet me zjatë e zëri. Shumë bukur. Ikëm këtë. Tani. Ta fshim këtë se mos nga trona? Po, i lejmë se i lexojmë edhe i herën fund. Tani, këtu kemi i diçka. Nëja, si tingull, nëja dhe mëja, po në rastin konkret kemi punë me nën. Nëja ka dy gjëra ke shqiptimi, dy gjëra që ti majmë me.
është vendzirja gërmës dhe ka tingull hundor në vetë vetiu. Nëja dhe mëja kanë tingull hunde. N, shife, kur thuti N, të rënditet hunda, shumë bukur, shumë mirë. Qa tham? Neve tham që kjo regulli qfar është shkrirje, gërma, hynke gërma dhe shkrihet në te. Këtu o iku u shkri, edhe këtu u shkri, shumë bukur, këtu shkrihet, por si puna krypës që tretet ke ujti, po e pive, i një shijen. Apo jo, i një shijen. Kush është shija? Shija është zëri i hundës. Kush është shija? Zëri i hundës. Pra, këtu nëja, qëfar dë bëhet? Dë bëhet jë. Po jën, prit tashti. Mirë po, themi the me i, jë. Mirë po, neve duhet të imim shijen e kësaj, shijen e nës. Kush ishte shija? Hundorja. Atere, neve do e themi një jë, po me zë hunde. Jë me qëfar? Jë me zë hundor. Si bëhet kjo? Nëse nuk e zjasim zërin, po të tham neve, themej, ja, men, fiku, si anim. Që të nadali tingulli, e zjasim dy kohë dhe themi, themej, shif, tingulli. Kjo na shërben neve t'i bëjmë edhe praktik vetës. Po e lexoj, unë po marrë këtë shembullin dhe po e lexoj. Edhe them, nëse them, themej, i kushia, gabim. Nëse, tronditet tu, themej, del me zër, s'ka problem, shqiptoje jë, po ngre pak atë zërin. Sak, edhe themi, dridhet hunda, se e ka vet tingullin e unë, themi. Femej, shifësi delzëri, del këtu, jë, me zëhune, jo në. Se këtu, kjo është njëra nga gabimet, ku shqiptohet kjo. Që e shqiptojnë gjys në, gjys jë. Gjys në, gjys jë, nuk e du. Po, ne asë jë të plotë, si puna rës, nuk e du. Me thonë, femej, shife, femej, ja, amel, nuk e du. As femen si në, si një, të themi në me jë, as këtë nuk e dum. Ne dum një jë me zë hundor. Jë me zë hundor. Themi, femen ja mel, femen... Ahsen, gjysh. Femen... Gjej qik zonin. Femen... Ajo që vetëm shqiptoje jë në këtë, ju afru. Ashtë jë, jazjatët zëri, jës. Shife, ma një gjohë me kujdes. The, nga mëja ke jëja. The, mej, jë, e zjas pak me zëhunde. The, mej, ha? Jo, the, mej. The, mej. Këtu. Po geno. Ajo që. Zimo. Ska problem. Shumë mirë. Femej, ja, men. O babe. Shumë mirë. Ka i gjo. Kjo. Si mësohën këto? Si që kena mësu gërma deri se herëm këtë dita sotme. Duke i përsërit, kaj qi, deri sa të filloj të kapi vetë goja ty. Edhe tu, po ke një i tasur, haj, roj, me zëhunde. Rëja e trash, jëja e hol. Hajrajarah. Shumë mirë. Iku dhe kjo. Maroj. E njëta gjo ke wawi. Ke wawi? Do shqiptem. Në dhend të nunit, një waw. Miu. Miu. Ama me zë?
A. Min waliyin. Min wali. A? Min. Min yin. Wa, wa. Wa. Min wa. Wa yin. Shifa? A. Sak. Kemi. Min wa. Wa. A. Min wa li. Liyin. Miu wa liyin. Po. Pa tjetër do lexohet dy kohë që dalin pas zëri hundor. Hajush, edhe një herë. Miu. Miu wa. Ajo që. A? Kjo ishte. Miu wa. Miu wa. Li. In. Yin. Ya. Yin. Ya, ya. Yin. In. Ya, ya. Şifre. Kemi lamin, la, ya. Edhe ya, ya. Li. Ha. Ve. Li. Ya, ya. Meşedde. Li. Yin. Li. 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 Li, ya. La. L i y li li ha yin ah ayo çe edhe një herë miu waliyin ose wali na lajm ke yaya ha ose dalem ke yaya wali shumë mirë ha bravo hem çoya wa wa Şeyin ve Ha? Gel. Ha, gir. Ha, ayo ki. Şeyin vekil. Ne lokele ya, ska problem. Hay. Ayo ki. Eşef Samir, ha, gir. Şeyin. Dalo, si tham. Mayı këtë yer, pasaj dil ke kjo. Şeyin. Şey iu şey ha ki ki ha şive gjys şey iu şey iu vekil iu ha ayo çe ayo çe şum ya iu vekil Vekil. Ose ndalim ke loja. Vekil. Kjo, të lodhi pak kjo. Qar themi? E di që është pak e lodhshme. Mirë po, thjesht marim konceptin. Koncepti logik. Pastaj e praktikojmë me goj. Do më thonë, unë du me boj i diçka. Si mund të bëj këtë pun? Dhe bësh në këtë mënyrë. Ana teorike. Po, ana teorike. Do më thonë, mësohesh si unë do të amenagjoj gjuhën time. Arrita ta kuptoj, do më thonë, logikën e funksionimit kësaj pune, atëhere mundohem ta praktikoj. Gabova një herë, 2, 3, 10, 20, 30, po pasaj do e mësoj. Inshallah. Pra ndaj është, do më thonë, ajo që ke mësu ti me këto reglat, është thjesh praktika gjuhës dhe e sa ta kapësh. Jo, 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 Po pranej pra. Po pranej pra kaj qik dhe i morim edhe këto. Atere, ti lexojm edhe një herë, pastaj do na lëm, do t'ju a shpjegoj edhe një herë këtë pjesë. Themi, geno, me rën edhe me lën, shkrihet edhe spërmenet fare në ja, mirë rizqi, ose mirë rizqët. Theme roti rizqa, me lën, Milledun hu Rizqallekum
Kallekum. Me mën, tham zjatët zëri që dalin pa tingulli hundor. Mimmal. Kitabum merkum. Me nën, në, inna fa'ati, inna fa'at. Shej inukur, ndajmë këtë, shej inukur, shumë bukur. Këtu, thamë që do shqiptem një jë me zë hundor duke zjatur dy kohë në mënyrë që të na dalim pa. Dhe këtu, për shembull, mundohemi të alargojmë gjuën nga nëja, thjesht lejmë tingullin e hundës. Themi, Femen ja'mel, femen ja'mel, khajren jarah. Nuk tham khajren asn, po khajren, tham një jë me zahunde. Po, për shembull, nëse nuk arrin, nëse nuk arrin me e shqiptu, sa me e shqiptu gabim, kjo është më i qik. Nuk e prish kuptimin, thjesht i prish atë bukurinë e leximit, melodinë e leximit, sepse kur ka hartë, që na e ka mësuar neve profeti sallallahu alaihi wasallam, e ka me këtë lloj shqiptimi. Sallallahu alaihi wasallam, me emrin e Zotit. Khayra. Ke wawi, ha? Miu wali. Miuwe, ha? Miuwe. We, we. Ha? Miuwe. Ha, ajo që. Edhe këtu, shej i waki. Wakil. Shikoni këtu? Këtu nuk është vu shedeja, sepse neve nuk u largum totalisht nga nëja. Na ngeli zëri hundor. Kurse këtu, nëja hiku, u zhduk. U bë më në Në jashmë familjen e vetë, s'kemi punë këtu. Pa ma u bë më, u bë rë, u bë lë, u shkri totalisht. Kjo ka shedde, kurse këtu nuk ka shedde, sepse nuk, neve nuk themi themej jamel. Nuk e bëm jë totale, po e bëm një jë me zëhunde. Pra i geli i qik, ajo shia. Po pra, ajo shia. Shia e nunit. Po, babe. Po. Di u jatë qipër. Po. Shife? Këtu, pra ndaj i ndau... Po pra, liber. Kitab do thot, qitab. Liber. Kitab. Uja, ti, uja, qipër dhe atë. Po, po. Po, këtu për shemull, shife, nga që kemi këtë mën mrapa, pra ndaj ti ka bo dy u. Po, shife, ajo tjetra, është kështu. Shife, babe, është kështu. Ajo po, ajo është me në. Me në, sakt. Po, kurse këtu e kemi, me më, tu bëhot më në rasin tonë. Kita bum. Nuk e di nëse ka në gjotë pa qartë ke kjo. Në ngel, në praktika. Praktika, inshallah, e kena. Do e bëjmë praktiken. Ama, do më thonë, kur arrim të kemi atë logikën, pra ne është edhe kjo, që me një gju prapë, kur arrim, do më thonë, ta kena teorin të qartë, arrim të praktikojmë, inshallah. Avash, avash. Allahu ja shpërbleft, Zotë ju rujt, në falje se në është ta, ju zjatëm i qikë.